exagera. With a smile, you're never gonna know how it feels till you try. Jump it up. Elton John shtrohet në spital për shkak të një infeksioni të rënë në rrugët e frymarrjes, që e ka detyruar të anulloj koncertin e planifikuar për në fundjavë në Caesar Palace në Las Vegas. Në një komunikat në faqen e tij në internet, këngëtari britaniku kërkon falje fansave dhe uron që të kthehet së shpejti në skenë. Është e çuditshme të mos jesh pjesë e koncerteve për Million Dollar Piano në Koloseum në Las Vegas. E adhuroj këtë show dhe pres me padurim të kthehem në të në tetor për 11 koncerte të tjera të programuara. Sipas disa burimeve, si faqja internetit TMZ, këngëtari mund të ketë dalë nga spitali, por ende nuk ka konfirmim. Elton John ka shpjeguar se vuante nga një sëmundje në rrugët e frymarrjes gjatë një koncerti të dielën e kaluar. Për shkak të përgjegjësimit të gjendjes së tij, ai u shtrua në spital të njëjtë në qendrën shëndetësore Cedar Sinai në Los Angeles, ku është mjekuar me antibiotik dhe i është këshilluar të ndërpresë aktivitetin. Heidi Klum shkëlqeu në qytetin francez të Cannes, ku mori pjesë në premierën e filmit The Paperboy dhe në një festë që e pasoi atë. Klum ishte mahnitse me një fustan transparent të qëndisur në disa pjesë që i tregonte elegancën. 38 vjeçaria e kishte kombinuar veshin me një fal sandale me taka të larta, ndërsa grimi ishte natyral. Ajo kaloi shumë kohë me Kim Kardashian, që ka qenë këto ditë e pranishme gjithashtu në festival. Heidi kishte një ditë mbushur me aktivitete. Ajo kaloi disa orë duke dreguar me Kim Kardashian dhe Kanye West në jahtin e tyre. Unë nuk jam një nën single, qentë më ndihmojnë të rrisë djalin tim. Ndonse nuk ka një mashku në jetën e saj, aktoria Charlize Theron ka deklaruar se ndjen mbështetjen mashkullore nga qentë e saj, Berkeley dhe Pitt, që ndihmojnë me djalin e adoptuar Jackson. Theron ishte ftuar në show-un e Ellen DeGeneres, që nga momenti që fëmia hyri në shtëpi, qentë janë treguar shumë të dashur. Ata më kujtojnë se sa herë duhet të kujdesem dhe qajnë nëse ai qan. Ndonse Jackson erdhi në shtëpinë e saj 2 muaj më parë, aktoria nga Afrika e Jugut sqaroi se procesi i bishësimit gjatë 2 vjet. Mudesh të prisja 2 vjet dhe erdhi dita e shumë pritur. Unë dihem ashtu siç e prisja. Përpjekjet për të ruajtur elegancën në Hollywood e kanë transformuar aktoren Meg Ryan, bukuroshja që dikur tërhiqte vëmendjen për pamjen e saj perfekte, tashmë është ndërruar në kocke të hudhë. Fotografët e kanë pikasur Ryan duke u hendur rrugëve në New York në kërkim të një shtëpie, me krahët e holl që i nxirrin në pa damarët. 50 vjeçaria mund të nisë bashkëjetesën me të dashurin 60 vjeçar John Mellencamp. Meg Ryan i është bashkuar kështu Madonna, Sarah Jessica Parker dhe Angelina Jolie, që janë sforcuar shumë për të ruajtur linjat të tyre. Sipas ekspertëve shëndetësor dhe të fitnessit, dallimi i qartë i venave është shenja e mbilodhjes fizike, ai bëhet më evident me kalimin e moshës.